diziyor. Burada? Burada diziyor. Kapıda diziyor in the chat. Çağırıyorum. Kemen lunoj dhurat për çiftin ti? Po, një urim dhe çan. Urim? Po dhurat? Në e malke ma po? Ja, ja, dhe dhe dhuroj atë çmimi me në skarë. Qëtu, për çan? Me qaj rasi? Po se jeni njërë të mirë, pra. Që sot do të e qeni kohë, po ne? Ishte ironike, absolutë. Pikrisht, unë jam e marrë që t'jap dorën, sot dhe t'orej në mëtërin e gjambotit. Me këtë rrës dojmë në prek dorën? Nuk e di, po m'kara një njërë, se që kam rrën dashni një është, nuk e di.